Me ta gjuan vlerësimin e ardhjën të voranit, një çmim të dhënë nga Rama, presidenti akuzon qeverinë edhe për zgjatjen e koncesionit të rinasit. Lulsim Basha firmos me 15 aleat, koalicionin Shqipëria fiton, por negociata do të vijojnë për numrin e kandidatëve dhe vendin e tyre në listë. Situatë e rënduar nga koronavirusi në Elbasan, tre pacientë në moshë të re nga ky qytet humbin jetën në spital, një tjetër në gjendje kritike. 10 zyrtarë arrestohen në Kosovë nën akuzën e korrupsionit, abuzime të mëdha me detyrë në bujqësi, sekuestrohen shumë të mëdha parash. Mirëdita zonja dhe zotrin, do t'jemi së bashku në edicionin informativ të rrës 15 në ekranin e televizionit kombëtar Vizion Plus. Presidenti Ilir Meta e quajti një fletë lavdërimi të dhënë nga Edi Rama vlerësimin që Departamenti Amerikan në shtetit e bëri ardhjan të voranit, kreu i shtetit i rikthye sulmeve ndaj kryeministrit për kapjen sipas të reformës në drejtësi. Një tjetër akuzë që Meta i fëturoi Ramës ishte edhe ajo për zgjatjen me 13 vjet të koncesionit të rinasit. To janë si fletët e lavdërimit që merrte Partia e Punës. Ky është koment i Ilir Metës për vlerësimin e një dite më parë ndaj gjyqtarit Ardian Vorani nga ana e Departamentit Amerikan të Shtetit si kampion i antikorrupsionit. Por për Metën nuk është dash ai që ka dhënë këtë vlerësim. Kryeministri ka nxjerr i fletë lavdërimi për antikorrupsionin e tij dhe për sukseset e tij. Kjo është gjë që vetëm mua nuk më habit. Përpjekja e tij për të vetë lavdëruar si kampioni antikorrupsionit dhe i Ramaformës. Ja ku është Ramaforma, këtu është Ramaforma, kapja shtetit, kjo është kapja shtetit. Dhe për kapjen e shtetit, Ilir Meta solli si shembull ligjin për shtyrjen me 13 vite të dhënjes me koncesion të aeroportit të Rinasit, të cilin ai e ktheu për rishqyrtim në parlament. Procedura e ndjekur dhe zgjatja e afatit të kontratës koncesionare është bërë pa garë, pa pritur përfundimin e afatit të koncesionit. Që të hapej një garë transparente. Dhe janë shkelur parimet kushtetuese të konkurencës lirë, të barazisë para ligjit, të kërkesave të ligjit numër 125/2013 për koncesionet dhe partneritetin publik-privat. Dhe në kundërshtim me vetë kushtet e marrëveshjes bazë të koncesionit të lidhur në vitin 2004, pra është realizuar kjo kontratë shtesë që përmban një trajtim të qartë preferencial dhe klientelist. E në fund, Ilir Meta u pyet dhe mbi marrëdhëniet e tij me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Raportet e Ilir Metës me Shtetet e Bashkuara të Amerikës janë të shkëlqyera. Se Ilir Meta asnjëherë edhe me të Evropës, edhe me vendet tjera, asnjëherë Ilir Meta nuk gënjen, nuk mashtron dhe nuk i ka keq përdor dhe nuk i keq përdor për interesat e tij. Ilir Meta nuk ka shkel as i ligj amerikan. Nuk është paraqitur as dikundit të bëjë fotografi si grua e Bilalit, e dini ju apo jo? Hëngri Burgun e i shkreti për këtë mashtrim, për këtë falsifikim dhe Ilir Meta respekton kushtetutën e Shqipërisë. Lulizin Basha finalizoi sot koalicionin Shqipëria fiton, pjesë të cilit do të jenë 15 forca opozitare. Lideri demokrat nisi takimet me krerët e këtyre forcave me të cilët ra dakord për parimet e kësaj aleance, por negociata do të vijojnë për të saktësuar numrin e kandidatëve dhe vendin e tyre në lista. 25 prill Partia Demokratike do të garojë së bashku me 15 aleatët e saj me koalicionin Shqipëria fiton. I pari që ka firmosur marrëveshje me Lulzim Bashën ka qenë aleati tradicional i Partisë Demokratike, kryetari Republikan Be Fatmir Mediu. Marrëveshja që firmosëm sot është një marrëveshje që ka 2 ditë që negociohet dhe është një marrëveshje që besoj plotëson të gjitha marrëdhëniet e domosdoshme opozitare për të pasur një koalicion funksional dhe fitues në zgjedhjet e 25 prillit. Dhe kjo është jashtëzakonisht e rëndësishme. Brenda saj padyshim është konsideruar çdo gjë që është e vlefshme për ta bërë sa më aktive çdo parti politike dhe çdo kandidat në mënyrë që të kemi zgjedhje lira të ndershme dhe 25 prill të fitojnë shqiptarët. Të gjithë kryetarët e partive aleate kanë hyrë njëri pas tjetrit në selinë e Partisë Demokratike për të zyrtarizuar bashkëpunimin, por negociatat mes Lulzim Bashës e liderëve politik do të vazhdojnë pasi ende nuk është vendosur sa kandidat do të ketë secila forcë në listën e përbashkët e sa prej tyre do të jenë tek zona fituese. Marrëveshja e firmosur sot saktëson vetëm që lista e kandidatëve do të reflektojë peshën elektorale të secilës forcë politike.
Ky është një proces që nuk mbaron sot, është një proces I cili vazhdon, e kam thënë proporcionaliteti dhe këtu kemi rënë dakord është një vlerë e cila duhet vlerësohet sepse nuk I shërben thjesht partive politike, por I shërben koalicionin dhe fitore zgjedhjeve. Është një proces që sipas ligjit mbyllet ditën kur dorëzohen listat. Nga sot deri në 6 mars, kur është afati fundit për dorëzimin e listave të kandidatëve për deputet, nis faza e dytë e negociatave në selinë e Partisë Demokratike. Pasi tashmë Lulzim Bashës do t'i duhet të bisedojë me aleatës se çfarë vendi do të kenë ata në listë e sa prej tyre do të jenë deputet të sigurt. Nga ana tjetër, edhe pse LSI do të garojë si forcë politike më vete, Basha duhet të negociojë me Monika Kryemadhi në cilat qarqe do të garojnë me një listë të përbashkët kandidatësh për të maksimalizuar kështu votat e opozitës. Lideri I opozitës Lulzim Basha premtoi sot uljen e çmimit të energjisë elektrike për 70% të konsumatorëve familjar. Programi I Partisë Demokratike për këtë sektor parashikon lehtësi edhe për biznesin, si dhe liberalizim të tregut energjisë. Partia Demokratike publikoi këtë të mërkur programin e saj për energjinë, ku në fokus është lehtësimi I kostos së faturës për qytetarët, por si parashikon PD-ja të reduktoj këto kosto. Ne do të ulim faturën e energjisë elektrike për 70% të familjeve shqiptare, duke ngritur një sistem faturimi me dy fasha dhe duke ulur çmimin e energjisë për ata që konsumojnë deri në 300 kWh në muaj. Paralelisht me këtë fakt, Partia Demokratike thotë se do të liberalizojë tregun duke ngritur bursën e energjisë elektrike. Ne do të liberalizojmë tregun e energjisë elektrike, duke u dhënë konsumatorëve mundësinë të zgjedhin vetë se të cili operator do ta blejnë energjinë. Në funksion të kësaj, angazhimi ynë kyç është ngritja e bursës së energjisë. Në programin e saj, PD premton se do të eliminojë dhe përdorimin e gjeneratorëve për bizneset. Biznesi do të furnizohet më lirë dhe më mirë, duke rritur kështu konkurrueshmërinë e tij dhe mundësitë për të gjeneruar punësim. Ne do të zhdukim nga qarkullimi I gjeneratorëve sepse është skandal për ekonominë shqiptare që në vitin 2021, siç e dëgjuam edhe nga vetë dhënat e Bankës Botërore, gati gjysma e bizneseve deklarojnë se përdorin gjeneratorin për furnizim. Në fokusin e programit të Partisë Demokratike është edhe bashkimi I tregjeve të energjisë me Kosovën, duke kombinuar prodhimin nga tecet në Kosovë për energji elektrike. Drejtuesi I politikë I Bindjes Demokratike në Lezhë dhe në Shkodër do të jetë Tonin Uldeda, ja I rëzotuar se angazhimi I tij gjatë në këto dy zona do të përkthehet në mandat e deputetit. Tonin Uldedaj është mandatuar nga Bindja Demokratike si koordinator I qarkut të Shkodrës dhe të Lezhës për zgjedhjet e 25 prillit. Vendimi u mor pas mbledhjes së bordit drejtues të kësaj partie që drejtohet nga Astrit Patozi. Përmes një videoje falënderuese, Uldedaj premtoi se besimin e dhënë do ta përkthej në mandat. Unë këtë besim do ta përkthej në mandat, edhe përkthejam më së I sigurt që të përfaqësoj një parti të djathtë në dy qarqe kryesore, në dy qarqe që njihen si bastion I demokracisë në Shkodër dhe në Lezhë. Uldeda I shtoi se është I bindur që do të ketë mbështetjen e votuesve, pasi në 15 vite ai ka kontribuar në këto dy qarqe, bastion të demokracisë. Edhe këtë unë e bazoj tek pjesa që ne kemi mbi 15 vite që njohim mirë atë zonë dhe jemi investuar në ato zona. Pra, mendimi im është që në demokraci është sa më shumë që të ketë mundësi, është edhe njerëzit kanë mundësi për të zgjedhur. Uldeda është I njohur në këto dy qarqe si figurë politike e së djathës, pasi ka mbajtur postin e nënkryetarit të Partisë Demokratike për 6 vite, sekretar për 4 vite dhe 12 vite si antar kryesie në Partinë Demokratike në Lezhë. Situata e krijuar nga koronavirusi duket e rënduar në Elbasan, pasi 3 pacientë në moshë të re nga ky qytet humbën jetën në orët e fundit, urime nga spitali bëjnë të ditur se një tjetër I smur ndodhet në gjendje të rëndë. 3 pacientë në moshë të re në Elbasan kanë humbur betejën me virusin SARS-CoV-2 këtë të mërkur. Burime nga spitali Elbasanit thanë se viktimat janë të moshave nga 35 deri në 45 vjeç, ndërsa nuk bëhet e ditur nëse ata vuanin apo jo nga sëmundje bashkëshoqëruese. Ndërkohë një tjetër pacient, por në moshë të re, mësohet se është në gjendje kritike për jetën. Vetëm gjatë 24 orëve të fundit në qarkun e Elbasanit janë konfirmuar 74 raste të reja. Situata duket se po përkeqësohet nga dita në ditë pasi mes viktimave ka patur edhe shumë të rinj. Të hënën një 18-vjeçar humbi jetën në spitalin COVID-2.
Ai ndodhej në terapi intensive dhe nuk mundi dot të luftoj virusin. Po ashtu edhe një 28 vjeçare shtatzën nga Elbasani nuk mundi dot të mbjetoj për shkak të komplikacioneve që shfaqi, ndërsa mjekët u detyruan që të sillnin në jetë para kohe foshnjën e saj. Betejë me koronavirusin është e vështirë edhe në maternitet, shumë nëna të reja të prekura nga COVID-19 janë kanë dalë që të sillin në jetë foshnjën e detyrë, por nuk kanë munguar edhe raste tragjike. Që nga nisja e pandemisë në maternitetin Bretoresha Geraldin kanë ardhur në jetë 68 foshnje, nënat e të cilëve kanë qenë të prekura me COVID. Dretoresha e këti institucioni thotë se ky target group e transmiton virusin tek të porsalindurit. Ka pasur shumë zonja të cilët e kanë kaluar COVID gjatë shëtëzanis tyre. Në rastin e atyre të cilat kanë qenë COVID pozitiv në momentin e linjes, kanë qenë diku ke 68 duke filluar që marsi i vitit kaluar. Gjatë ditës djeshme kanë lindur dy nëna me COVID, janë gjeni shumë mirë. Sot mund themi që ky virus mund të transmetohet në incidencë të ulët, po mund të transmetohet nga nëna tek fëmija. Në pavionin e dedikuar për nënat me COVID mbajnë në observim këto pacient, ndërsa Demalia i tregon mënyrën se si trajtohen. Trajtimi i nënave të cilët janë të reja, të porsalindur fëmijët e tyre dhe që janë në shtëpi me COVID pozitiv, bëhet gjithmonë në bashkëpunim ndërmjet obstetrit, pediatrit dhe konsultorit. Në rastet kur bebi ka qenë pozitiv, ne i kemi mbajtur në spital dhe i kemi dhënë trajtim në rastet kur ka pas nevojë për trajtim apo observim në rastet kur ka qenë thjesht problemi i observimit. Ndërsa ka patur edhe raste të rënda kur nënat shtatzëna të shtruara në strukturat COVID, në gjendje kritike shëndetësore kanë sjell në jetë foshnjët e tyre. Rasti i fundit është në sanatorium, ku nëna e lindi fëmijën dhe më pas ka ndërruar jetë. Një minator humbi jetën mes ditën e kësaj të mërkurë në Bulqis, Fiqiri Karaj, 49 vjeç, ishte duke punuar në një nga galeritë e kromit në zonën D, kur u godit nga një masiv gurësh, si rrjedhoi rënies së masivit, minatori humbi jetën në vend, pasi mori plagë të shumta në të gjithë trupin. Ndërkohë, specialistët dhe autoriteti kombëtar për sigurinë dhe emergjencat në Minera kanë nisur hetimet lidhur me ngjarjen. Një ish oficer policie u arrestua si dyshuari kryesor për grabitjen në një kambisti në Korçë, ai u kap në Tiranë, ndërkohë që efektivët prangosën edhe shokun e tij që e kishte ndihmuar të fshihej. Martin Arëza, 33 vjeç, ish punonjës policie u arrestua këtë të mërkur pasi dyshohet se është një nga grabitësit e kambistit Shefqet Muça në Korçë. Ngjarje kjo e ndodhur në 11 janar të këtij viti. Ish efektivi policisë u ndalua në Tiranë nga forcat shqiponja pasi gjykata e Korçës ka vendosur ndaj tij masën arrest me burg. Ai u kap teksa ishte duke lëvizur me një makinë tip Volkswagen. Gjatë kontrollit të ushtruar në automjet, efektivët gjetën disa dokumenta dhe simbole të policisë, të cilat 33 vjeçari i përdorte për t'u shpëtuar postobllojqeve. Po ashtu në pranga përfundoi dhe 28 vjeçari Adhurim Shega pasi dyshohet se e ka ndihmuar Martin Arëzën që të fshihet pas grabitjes. Ish oficeri policisë kufitare Martin Arëza është liruar nga detyra në 2015-ën pasi u dënua për falsifikim dokumentash. Ai u zbulua si autori grabitjes pas arrestimit në flagrancë të njërit prej bashkëpunëtorëve të tij nga policia. Ndërkohë është identifikuar dhe grabitësi i tretë ndërsa po punohet për kapjen e tij. Martin Arëza së bashku me dy persona të tjerë i grabitën me forcë para shtëpisë kambistit Shefqet Muça rreth 40 milion lekë. 10 armë zjarrisi dhe një sasi municioni luftaraku sekuestruan nga policia e Sarandës të mërkur, ndërsa u arrestua një 37 vjeçar dhe u shpallën në kërkim babai i tij. Aksioni u zhvillua në fshatin Dhrovian të bashkisë së Finiqit pas informacioneve të siguruara në rrugë operative nga policia se 37 vjeçari vante të fshehur në banesën e tij një arsenal armësh. Gjatë operacionit u gjetë një mitraloz i lehtë, dy kallashnikov, 3 armë zjarri pushk, 4 armë gjahu, një granat hedhëse si dhe 201 20 fishek. Studentët e Universitetit Ismail Qemali në Vlorë dhe ata të Fanolit në Korçë janë nënshtruar provimeve në auditore, shumë prej tyre janë ankuar për vështirësitë në testim pasi nuk kanë mundur të marrin dije mjaftueshëm gjatë mësimit në distancë. Studentët e drejtësisë në Universitetin Ismail Qemali në Vlorë janë rikthyer në auditore për sezonin e provimeve. Ata zhvilluan këtë të mërkur provimin e lëndës procedurë civile, ndërsa kanë qenë të pakët në klasë për shkak të rregullave anti-Covid.
Pavarësisht letësirave të bëra nga pedagogët, shumë studentë thanë se hasën vështirësi gjatë testimit, pasi nuk ishin arritur të merrnin të gjitha leksionet gjatë mësimit online. Normale që do ndikoj pak në rezultatet e provimit, se po nuk ditë ta japësh përgjigjen, domethënë po nuk arritë të marrësh shumë, normale që nuk jep dot shumë. Do japësh aq sa merr. Nuk është se është për shkak të pedagogëve, sepse normale që janë gjenu dispozicion, për shkak të kushteve të mia personale. Për disa student ka qenë vështirë, përse për mua ka qenë pak më shumë, duke qenë se jam edhe në marrëdhënie pune, është çik më e vështirë. Por që jam munduar shumë që të përshtatem orarjet e punës me ato të leksioneve online dhe seminareve. Vështirësitë dhe boshllëqet pranohen edhe nga vetë pedagogët. Vështirësitë e mësimdhënies online natyrisht reflektohen edhe në rezultatet e provimeve, pasi nuk arrin dot që 100% e dijeve dhe e mësimdhënies të shfaqet dhe të jepet e plot studentëve për shkak të natyrës të veçantë të disa lëndëve, për shkak të vështirësive që kanë një pjesë e madhe studentëve me lidhjen me internetin, me platformat që ne kërkojmë për mësimdhënien online, për shkak të natyrës së ndonjë moduli të veçantë. Të njëjtën problematik kanë pasur edhe studentët në Universitetin Fanoli në Korçë. Ndryshe është kur jeni në auditor, ndryshe është kur jeni online. E nga njëherë mungesa internetit. Kjo është njësoj si të bësh mësim në auditor dhe online. Nuk kemi qenë plotësisht të kuptueshëm, apo mësimet janë bërë, po do ishte më mirë në auditor. Ka qenë një vështirësi shumë e madhe, se nuk është njësoj si të jesh në auditor dhe të zhvillosh mësim online, por mendoj se çdo gjë do të shkojë mirë, mbase shpresojmë që dhe provimet të kalojnë ashtu siç duhet. Sezoni i provimeve do të vijojë për 3 muaj të shkurt me qëllim që studentët e infektuar me Covid të mos penalizohen. Policia dhe Prokuroria e Kosovës kanë finalizuar një operacion të gjerë duke arrestuar disa zyrtarë, ata dyshohet se kanë abuzuar me detyrën në sektorin e bujqësisë, gjatë kontrolleve janë sekuestruar edhe shumat konsiderueshme parash. 10 zyrtarë, mes tyre edhe kreu i Agjencisë për Zhvillimin e Bujqësisë, Agim Nua, janë arrestuar nga njësia speciale e Kosovës dhe krimeve ekonomike. Në pranga gjithashtu rana dhe 2 qytetarë të cilët dyshohet se kanë ndihmuar zyrtarët të marrin rrushfet për ndarje të subvencioneve. Krye prokurori i Kosovës Aleksandër Lumezi në një deklaratë për mediat tha se gjatë arrestimit kanë sekuestruar një shumë të madhe parash. Pas ndërmarrjes së këtyre masave të fshehta dhe të veçlimit, kemi ardhur në përfundim se duhet të kërkohet edhe urdhi për mbastisjen e disa lokaleve. Janë arrestuar 12 persona, 10 janë persona zyrtarë dhe 2 qytetarë tjerë. Kemi sekuestruar një shumë të madhe të hollave, kemi sekuestruar vetura, kompjuter, laptop, telefona. Të arrestuarit akuzohen për keq përdorim të detyrës zyrtare, dhënje e marrje të rrushfetit. Operacionin në fjalë ushtri në Prishtinë, Istok, Lipjan dhe në Gjilan. Një 37 vjeçari akuzuar për terrorizëm u dënua nga gjykata në Gjermani, për disa vite me radhë ai kishte rekrutuar të rinj për t'i dërguar në Irak dhe në Siri. Një gjykatë gjermane dënoi me 10 vjet e gjysmë burgim një predikues irakian, udhëheqës i grupit militant Shteti Islamik në Gjermani. Ahmad Abdulaziz Abdullahu dënua për drejtimin e një rjeti gjihadist që radikalizoi të rinjt në Europë dhe i ndihmoi ata të udhëtonin në Irak dhe Siri. Sipas prokurorisë, 37 vjeçari ka qenë antari një organizate të huaj terroriste dhe ka ndihmuar në përgatitjen e akteve të dhunshme dhe në financimin e terrorizmit. Abdullah në vitin 2001 kërkoi azil në Gjermani dhe më pas u bë predikues në një xhami në qytetin Hildesheim, e cila u bë e njohur për tërheqjen e islamikëve ekstremist. Xhamia u mbyll nga autoritetet në vitin 2017. 37 vjeçari akuzohet se ka rekrutuar 2 vëllezër gjerman që kryen një sulm vetvrasës në Irak në vitin 2015. Ai gjithashtu akuzohet për radikalizimin e të paktën një prej 3 adoleshentëve që në vitin 2019 hodhën bomba në një tempull në Gjermani. Abdullah u arrestua pas një hetimi të gjatë në vitin 2016.
Programi i Covax më në fund nis përndarjen e vaksinave duke nisur nga Afrika. Disa qindra mijë doza janë dhënë për mjekët të moshuarit, ndërkohë që shumë vende të tjera të varfra nuk kanë marrë ende asnjë vaksin. Programi Covax nisi shpërndarjen e dozave të para të vaksinave kundër koronavirusit në Afrikën perëndimore. Rreth 600.000 doza AstraZeneca kanë mbritur në Ghana. Sipas zyrtarëve vendas, vaksina do të përdoren për t'i dhënë përparësi punojësve shëndetësor dhe njerëzve në rrezik të lartë. Dorëzimi vjen pothuajse 8 muaj pas fillimit të iniciativës Covax, që synon grumbullimin e fondeve nga vendet më të pasura për të ndihmuar shpërndarjen e vaksinave në vendet më të varfra. Një ditë më parë, drejtori i përgjithshëm i OBSH-s, Tedros Ghebreyesus, u kërkoi kombeve të pasura të ndajnë dozat e vaksinave me Covax, duke thënë se qëllimi i shpërndarjes së drejtë ishte në rrezik. Më shumë se 200 vende ende nuk kanë administruar asnjë dozë të vetme, tha kreu i OBSH-s. Në këtë nisëm marrin pjesë 180 vende, ndërto edhe Shqipëria. Covax planifikon të shpërndaj gati 2 miliard doza vaksinash COVID-19 brenda 2021-shit. Shorti i çerek finaleve të Kupës së Shqipërisë ka rezervuar përballje interesante. Partizani do të ndeshet me Laçin, ndërsa Teuta do të pres Kuksin. Është hedhur mesditën e kësaj të mërkurë dhe shorti për çerek finale të Kupës së Shqipërisë për sezonin 2020-2021. Shorti përcaktoi 4 çifte çerek finaliste të këtij edicioni. Goklet vun përballë dy super skuadra si Partizani dhe Laçi. Sigurisht që është më mirë ndeshje teke. Në këtë moment që jemi që mos ngarkohen lojtarët shumë, sepse kalendari është shumë i ngjeshur, dihen arsyet, kështu që do shkojmë Laç dhe do të luajmë për të fituar. Partizani e ka për detyrë që të luajë gjithmonë për të fituar. Ndërkohë kampionët aktual të Kupës, Teuta, do të presin në Niko Dovana Kuksin. Sezonin që kaloi, Djemtë Detit eliminuan Veri Lindorët në gjysmëfinale, por sipas drejtorit sportiv Ndërim Nexhipi, shumë gjëra kanë ndryshuar nga vjet. Një short interesant të themi, Teuta është ekip mjaft cilësor dhe normal që do të jetë një përballje vështirë. Sidoqoftë është takim me një përballje, me një ndeshje direkte dhe ai që do të jetë maksimum në atë ditë, besoj që do të kalon edhe turën. Kryesuesja e kampionatit Vllaznia ka një ndeshje të lehtë në letër përballë Korabit, edhe pse këta të fundit eliminuan Tiranën. Shorti dieshte, mirë do ishte që të përballeshim me një ekip që luftojmë për superiore me Dinamon, por i vlerësoj gjithë ekipet, shorti mirë është. Ndërsa Dinamo do të luaj kundër Skënderbeut pas plot 9 vitesh. Sfidat e kësaj faze do të luajnë më 17 mars dhe do të përcaktohen me një ndeshje teke. Zonja dhe zotrinë, kjo ishte gjithçka përgatitur për këtë edicion informativ. Për më shumë informacione dhe në çdo kohë mund klikoni në adresën tonë të internetit si dhe në faqen tonë në Facebook. Bashkë ndajemi këtu, mirupafshim.